Leta këshimit, fatmirësisht nuk e pati asnjëri nga ata. Leja vlla, kur duan këta, ne sillemi njerëzor. Po kur ata nuk sillen ndonjëherë njerëzor me ne, ç'a bëhet? Dalim hipokrit moj. Po jo pra, nga që ne jena të forti përballojmë, nuk ka nevojë vllai mall për mi pa se është publiku që na shef. Patjetër më. Unë kam thënë gjithë ditën një që dalje ai, sepse e kam personale me të. Pastaj është hipokrizi, ti shkoj aty dhe ti jap dorën, hika vlla. S'është hipokrizia e gjë. Ose po të shkoj ti jap dorën, ai të më thonë hik. Ç'a është ai? Trego vetëve. Pa e tregoj njëri dhe tregoj 2 herë, po jo 10 herë. Kur ma bëri mua Stenaldo të gjë? Unë vazhdoj të jem kurioze për përgjigjen e Stenaldos në studio, mbasi ka dal mali, sepse kur doli tani para Nikol, tha fitoj e mira mbi të keqen. Po këtu? Tani nuk e di çfarë do thotë. Nuk fitoj dot e mira mbi të keqen. Nuk fitoj dot. Si mashtruese që e kthejnë si. Ja pra, nuk fitoj dot e mira mbi të keqen. Sepse atë tha, kjo ishte një televotim. Tu dashkë më baj keq, po pra, në kurrist familjeve tona, kështu kam me thënë lavatriçen. Edhe kanë i thënë ato gazetarë atje sa ato këtë presin. Thënë, po mirë më shoku jem. Ti që ke bën 1 2 3 4 5 6 7. Si duket kjo ty? Jo, po i bi publikut pra. Po i bi publikut. Publiku dashkë të keqen pra. Publiku është realist vlla. E disa në dhomën e dëshirave. Publiku është realist fratello. Realist që jeta nuk është komandon, jeta nuk është me mesazhe falso. Nuk e imponon dot i publikun. Publiku o të do, o nuk të do. Finished. Dhe ata e ndan me opinionin e vet. Nuk dëgjon askënd. Se sot publiku është zoti i vetvetes. Nuk kemi diktaturë që imponon. Publiku e vlerëson atë që kundërshton, atë që ka opinionin e vet. Jo, nuk ka rëndësi çfarë. Edhe ndan. Nuk ka rëndësi se çfarë vlerëson. Por ka opinionin e vet personal, nuk ja imponon dot, sepse vetëm në diktaturë imponohet opinioni. Imponohet opinioni. Në demokraci, çdo njeri është zot i vetes vet dhe i mendimit lirë të vetit. Mbyllet në 4 muret e veta o vlla, bën çfarë do ne. Kam mund gjithë gjon time thotë se jam i varur. Jam të njëjtë po. Faturat jam të i paguam. Lera haç se di vetë. Çdo gjë kam unë rregull po. Ne kena komshimë por çdo më pa më syt ballë. Pikë vlla thotë. As bën. Jam puntime. Vetëm rrim punë. Jam puntime. Ti të komandoke publikun, ka thonë Stenaldo këtu ka 2 muaj që thotë publiku në emër të publikut fliste ai. Jo, publiku kur mbështet këto, është publiku ai që vendos, nëse kush mbështet këto, është padrejtësi. Prandaj jam mbylla gojën atit kur erdhi këtu që bërtiste. Bërtiste, po mirë, vlerëso publiku. Kur nxjerr të preferuam këto, publiku. Është i mirë. Kur na mbron neve, jo. Po njëti publik pra. Pra është pra. Njëti është ai, nuk ka ndryshuar publiku. Njëti publik që ndihet ti ofenduar nga këto. Ndiz mikrofonin. Oh, Brigena Pashti, hello, Brigena Pashti, hello, Hare Krishna, Brigena Pashti, hello, hello, Patetualu, Brigena. Ta kisha ngjyros me kafe, po më 10 drejt, ta kisha marrë i këshu laps me kaf, ta kisha ba fix. Kishte qenë Nikol tani. Që e ke vuka majta, se e ke humi fije buslen, s'din ku je, a majta sa djatas, a pënqender, se e ke vu bashkë këtu sipër. Interesante që ato karriget aty paksojnë gjithmonë. Po, Pse, i heqin apo? I heqin, po, i heqin. Qa thu? Po, se ke pati që i heqin? Super. Po jo, në fakt, do të me vu... Janë 8. Po. Janë 5 anit 3 këni. Ej, o Juel, vetë se mos vin keq, te ka terrorizu Selin. As munesh me i dhan as si fjall ma. Te ka gri, te ka myt. Kaq. Ti thuj sa të dush pastaj. Ti thuj sa të dush që me punën e mërditorve, dibranve e gjirë kastritve s'merë ma. Te ka gri, ke frig me te. Kjo duket lojtarja tamam. Tu duket lojtarja. Ja pra, po normal. Ja pra, pranoj humjen. Pranoj humjen edhe ti si Brikena. Pranoje. Pse se pranon? Edhe dali Mateo. Pranoj pra humjen. Unë dalin e ti se o bish. Unë jam fituse. Po, ti je... Gjithmonë kam qenë fituse një
Faleminderit.